Maba, që mo këman king, nene. Ki kë e që manë, u i kuem ku, nene. A një shkon lëkë, skuba, e ki guqëk. Po ne, të guqë nuk shkuang në kja të gjimajnin. Maba, dhe që i kuem ku, nene. Kishë këtë të. A një shkon në apëqë. Dhe apë që ku pëtës në nësap dhe ashë. Ki shpin një gadë në kja u gëjatë. Jabë, dhe jabë u këtë gjimajnin.